Mëngjesi 20 mars 1995 shënon përdorimin e parë të një gazi helmues për të kryer një akt terrorist kundër popullsisë së pafajshme dhe të pambrojtur. Për herë të parë, jashtë një situatë lufte do të vriteshin njerëz nëpërmjet gazit sarin, në një aksion që konsiderohet si aksioni i parë bioterrorist kundër popullatës civile në kohë paqe. Kishte ndodhur deri atëherë që në kohë lufte si ajo mes Iranit dhe Irakut, apo në incidente bërthamore si ai i Çernobilit që të prekej popullsia civile. Por deri në ngjarjen e metros së Tokios asnjëherë sulmi nuk ishte qenë direkt kundër qytetarëve të thjeshtë në një ditë normale pune. Grupi që më pas do të klasifikohej si grupim terrorist quhej Aum Shinryokyo. Në fakt ishte një sekt fetar dhe kishte bërë një gjë të tillë edhe pak muaj më parë, në vjeshtën e vitit 94 në qytetin e Matsumotos në prefekturën e Naganos, por që nuk u vërtetua kur autorësia. 7 persona humbën atë jetën dhe mbi 200 të tjerë u trajtuan nga simptomat e helmimit në spitale. Në një sulm i cili u vërtetua shumë kohë më pas se u realizua nga të njëjtët mbështetës të liderit Shoko Asahara. Policia japoneze, e cila për hir të vërtetës u njoftua 50 minuta më vonë pasi u realizua sulmi, nuk arriti që të vërtetojë se kush e kishte kryer aktin. Muaj më vonë, në 20 mars 1995, në pikun e trafikut mëngjesor në tre linja metroje të Tokios, ndodhi e njëjta situatë. Por kësaj radhe mbi 5000 persona u prekën nga gazi helmues dhe 12 prej tyre nuk arritën dot të mbijetojnë. Menjëherë u bën prova shkencore dhe u evidentua nga shkencëtarët japonezë në linjat e metrosë të Tokios ishte spërkatur gaz helmues nervor sarin. Askush nuk e mori përsipër sulmin asnjëherë, por lidhja mes dy ngjarjeve dhe hetimet e mëpasshme të policisë japoneze bën që pak muaj më vonë të kapen prej saj sasi gjigande kimikatesh, të cilat përdoreshin për prodhimin e gazit sarin. Dhe gjithashtu pranë tyre në të njëjtin vend, disa prej antarëve të grupit, të cilët ishin në gjendje të rëndë shëndetësore, por që u justifikuan më pas se po agjeronin vullnetarisht. Në maj të vitit 1995, policia gjeti edhe liderin e grupit terrorist Shoko Asahara, i cili u arrestua dhe u dënua. Sipas policisë, sekti japonez kishte gaz dhe substanca kimike për të helmuar plot 4 milion njerëz.